Okej, okay, sot. Përsëri jemi live. Përshëndetje të shqipët e mirë. Tani video, jo tani video, po tani live, se më mora lëguja. Tani live, se s'kemi zë të bëjmë video, po është një live, okej? Okay? Po s'ka me nashku se dita të qesh. Dhe shfillimi ku janë isa mu prezentu katastru, po s'ka me nashku. Përshëndetje të shqipët. Kena me hi edhe sot live, vetëm kena hi mirë, po ju që e këshu një video në ma vonë, kene me kuptu që kjo është një live, ade? Se e në to e po që s'ka këputje të videos. Që ka ndodhë, ndodhë live, ade, s'kom që shme këput. Kështë që këtë gabimet apo pengesat, nuk muj më fshin se live jena, po? Kështë që shqipe, është fundi i skerit i qerit. Që i bjen, që apo do me thonë në këto, është se nuk ka mo qatë tjera, okej? Okay? Tash po presmi edhe disa personat hynë live. Ta këshyrëve ma svoj sa ka ni tash për tash 600 veta. Hajde ma shumë, hajde të shkojna 10.000 tja kojna 10.000 të shkojna sot mazin është fundi i skejti qirit. Kështu që mirëser dhe gjith, përshëndetje për gjith, përshëndetje. Fundi i skejti qirit. Sot kështu që kështu a thonë me shpërndo videon live-in, qëkojna 10.000 veta sët, hajde se zbonët nomi, e din që na shqipët i nga të forta dhe të bashku. Që që shqipët sët është fundi, okej? Okay? Qa për do me thonë me këtë sen, është tash kene me kuptu. Qo se hyna do me thonë mi këshur qapterat, e dini se ta ullon të i kalut kre qapterat. Ju që si kini po qapterat e tjeri, kisha rekomandu, me shkue të kanali jem edhe mi lyp video, do me thonë, jenë me tituj të ndryshëm, në tituj se kum vendosë cili epizod është, se këtu do me thonë nuk jenë me ren, adi, për shema që kjo është qapteri një, pas taj do të me hecë në djallë që kjo është qapteri 2. I 3, i 4, i 5, i 6, i 7, jenë ren, mirë pa ta tjetë sjenë. Qa do me thonë, është se une i kum përzika pak, i kum bo mix, adi, për mës me lytë veshë ton. Për shembull, kur i kum lujt disa epizoda, për shembull, i kum marr 4 epizoda për qëtu, shembull, kum dal për këtu, kum hije, të që kjo veni tjetër, i kum marr qëtu një epizod. Mirë, po kur si kum bot njëjtë. Shtu që, është pak, pëse mërë 16 energjia, ku ku? Shqipe, a i kena boll 16 energjia? A i kena boll për me kry lojen me 16? Kështu që shqipa petë për thëmë mirë se erdhët, ku shkarë ta shiri, dhe me thonë është fundi i lojës. Cilin qapter kena me lujtë, sëtë kena me lujtë diçka ma nërëshës e tirat, i cili është që kjo qëtë. Është një qapter që u bo për Halloween 2020, Halloween Special, ZNK Competition, që do me thonë kena me lujtë që të të pestat. Nuk janë shumë të fështira, po janë shumë qesharoke. Edhe gjithashtu ka ndryshu shtëpia e mësuesës, nuk është ashtu që shukon. Kine me po që shështë. Ta ne 5 për që tu që shëthash. Edhe 2 kina me marrë të kje që nga ka jetë, që shë dini ju. Te Halloween Special 2021. Kjo është pak ma e rejë se që ajo. Që janë vetëm 2 epizode akto, ade. Që që ne kina me kry që to 5, pas ta kina marrë këtu, kina me kry edhe këto 2-at, edhe me që ton e përfundojmë Skerit i qirin. Që kjo? Me që tonë e përfundojmë Skerit i qirin A Ghostly Experience. Që është vetëm edhe të fotoja a YouTube-ës është e ku marrë piqë to, të me thënë foton, thumbnailin. Kështu që po presë ma pak t'hin dhe sa halo njerës për me mujt mjanis me ma shumë njerës, adin. Bile po kam qef ma shumë njerës një të më shojnë live, se dikush tani po më shkruan koment, o ta u lanë s'ku mujt me të nëzon live, se unë jem konë shkollë e kështu me rolla, di. Su po mujt me hi live bashkur jenë krejt në shpi. Kështu që, mirë se erë dhe ta njerë pjë thonë. Edhe s'di edhe sa herë jem të thonë me bo 1080p. S'di edhe sa herë jem të thonë me bo 1080p, se ja u qetë trouble. Dhe sa ta bëni 1080p kualitetin, pas taj nuk ju ngucë mo. Se gjithmonë po më thoni trubër, bro. Se nuk është trubër. Ju duni të telefoni, ju janë kompjuter, ku jeni, ju duhet me prejkë atje, ju une. Se te une është mirë.
Zdi, po thani me kuj që din. Mirë, po pris mja dhe pak, për mu shpërndo life-i. Kështu që nashta dhe mujna vesh mja nis. Ok, shqip e pjanisëm, ok, pite rundi parë. Adi, nuk përna kalzoj ka emri qysh quët, po përna thët me runde. Adi, të ato tjerët në ka kalzoj emri, titulli, kështu së përna kalzon. Mirë, po pëse që në iPad, ose në telefon, në iPhone, ja u qetë me emër. Në kompjuterë mos po ma qetë me emër. Kështu që shqip e po fillojna, ju kështu a thonë shpërndo në life-in ma shumë, për shkak se mos me up experience në life, ok? Kështu që e nismi shqipe rundën e parë. Ok, Miss These Small Little Lies are going to get her into big trouble in this competition. Renat e mësusës kanë me prun problemet mdhoja në këtë event. Victor, so good to see you. It's been a while. All set for the competition? Nearly ready. Transylvania in 1520, I believe. What? Ooh. What? Yes, I'm all set now. Si po mundi shipe me kuptu është se ja ka vjedhur nozën këti personet që e përfaqëson vampirin, është ai burri. What should I wear to the masquerade party? Edhe çysh pe shifni shipe, jeni to e po shtëpia e kësaj mësueses si duket tani. Nuk kanë çysh u kon për shkak se kanë bën për Halloween. Ç'a bën? O lodhe si ai mirë. Alejle ku ke po shkruan to e priti këndo kus të ka orën takim ha. Me shpak, po mëso shu ky ç'a ku ka ky. Ju ty cilin të po me zvete që ato? Jo, kjo ka të knoqë, valla. Këti shqipe s'pjanin ka, për kur gjo njetë. Kjo e po s'ka rafë që shtojnë ata. Shikale. Unë shtu rëzit. Me drita. RGB. Okej. Shtëpia intereson koka e kësoj. Edhe na besë shqipe se kena mja këthyju nonzën. Kena mja këthyju nonzën. Apo mi pon të shka. O, oh, që kjo është ku janë të zikë si magji i loq. Vesh pak, që tu duhet. Që tu më duket. Që tu më duket. Oke, okay, që tu brenda rinë që kjo burri. O, oh, okej okay. Duhet mja morë që tu nozën që kjo e ko. Now replace this ring with Misty's stolen one. Tash po thot shkën drëja. Këtu nozën me unë nozën që kje mësusja e ka vjell. E për me shku aty na vynë mi morë që kiqin edhe këtë lock pickin. Për me mujt mja hop ata farë qesta. Shtu që qesta të dhe... Oh! Shu... Oh! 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 What? Oh! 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 Më torë dhe këtë që të ofër. Më sot torë për që ni. Ej, suse. Suse. Kuje. Në banjo. Këta shqipen fantozma. Kështu që nuk në hojnë këto fantozmat. Vetëm bëllë që më friksuën. I thët mishtinjën. Everyone must be so jealous. Okej. Ky kuka, më shpa më sot që të më susja. Jo. Ky shqipe kuka të knoqë o vlo, që që shu lotë ka. Shikane. O, borë, ky petoj ka jetën e vetë. Unë që shtu përëm qef me jetu për së pëmuj. Se gajnë e pëmë kopin, që ky. A pjanin për t'i shka. Shoko, që e shoki vetë ati i pushtë. Okej, okay, për shkën të pushtë kjo, mirë për na lejtë sër njeve pak. Që kje shqipe përriu që nuk e nif një shtriga. Te ke loja. O, është shtriga. Ku... Na kemi me të bon të shka dhe me këtë shtrigën me një epizod, okej? Okay? Kështu që manen men që të shtrigën. Këtë ju pys. Ho, shikone këtë tjetërin. Shikone këtë tjetërin. Me këtë kungullin. Shikone që pe këtu që ka bo mësus, kemë suse. Shikone. Ka prej mish. Nuk e di on është mish i kofshës a mish i njërit. Besë që on është mish i njërit. Se kjo është të bon se në të këshia tash këtu. Ja ka nis me të këshia këtu. Kja vajza e bukur nuk e di ku shumë mësë është. Kja kurukon e rejo burë. Mirë, na shqipe qkojnë atash te qito qistat, api shqipe. Dhe me thonë te qito qistat duhet me thyjë
Oh, shikone si lëviz dora, vesh pak. Shikone. Edhe duhet që tjetrin me hap me lockpick. Edhe që ton duna me hap. Mirë, po këton për me hap na vyn një qels tjetër i kuq, që on shitu over. Ose mujna me thyme që kiq, po që kiqa mos kena. Po mëna i kena, po kumi gjet. A u knaqet be ju këtu të sil. Po është zotin, apo në dhujnë mos i më ju, hajde. Mirë. O, t'jam sheli këti dherë në vlosë, apo na qohet këj vampiri. On qëllë si kush që to. Ja ku mësu vendet tash, ja ku mësu vendet tash, kështë që mos keni frikë. Shikone si po fluturon libri. Libri po fluturon si kur zogë. Okej. Okay. Shkojna pra këtaj veni. Edhe na vynë, vesh pak, na... E hopëm atë që tonë. Do me thonë shqipe neve na duhet edhe një dishka që e afrën. Është se një loj kështu gjome magnifier që mund është me shiku qa përshkur me të vogla. Dhe qaj magnifier është që tu dikun të një tavullin që magnifier, a ju thash magnifier. Edhe shkojnë atë që ata duhet. Edhe duhet me këshur unonzën. Cila unonzë për në kalëzën që mësusja mu zvoglu. Dhe, se mësusja, tja u ka zhej pak qa pëndohë të që kjoj epizod. Mësusja për të në qëtu nozën, ja ka vjell ati, vampirit. Ajo është njëri po e prezentën vampirin. Kështë kjo, ja ka vjell edhe këtë vi njerëzit të kjoj eventi saj, kjo mu bojnë mollë. Mirë për une kom ja këthy që kjo mu bojnë vogël. Që që vishke na mja ndru nozën, që të nozën që e kom une e bënd vogël këto. Mirë për duhet me këshur të cila, duhet që shtu tash mujna me këshur. Të unonza, do me thonë që kja për nga thot, ajni të e po. Këto tjirat nga kalëzën në ryshe. Këto tjirat nga kalëzën se e bën të modhe. Edhe kje tjetër më duke të nga kalëzën që e bën të modhe. A pëshe. Do me thonë, na ku duhet me vendosë unonza në është të që kja. Ta shikaj edhe njerë. Që kja e bën të vogël. Okej. Ta shë na, ja vendosëm që shto, ja ndrojnë ato, ja vendosëm këtë tjetërën. Edhe na ikum ta shpiktu, kje vjen nalt me provu e, edhe dën kishe tjert mi bashku e, pastaj mi kalzu e që unë jam një vajz me shumë të mira, edhe mi rajnët, okej? Okay? Shumë bukre paska nërë gjvenin o vlo, cilin mi e shtre ka pakujt kje mëre, me mi apun që shtu, s'o këptojme, gabim, jo jo, s'o gabim, s'o gabim. Nuk ka është gabim. Don't be shy, don't be shy, për të mërë. Ja se së është gabim. Më konë gabim atëhere, kom e qitë dë kryp që të. Ja dhe kom e pi. O, oh, kuku, o, se pëlqej krypën. A kom e qitë gabim për thënë ja? Jo, për une. Apo kudurum non din. Ja se se kom qitë gabim. A ju thash se së është gabim. A ju thash i shipe, se ju kini menu, dhe me thonë mësusja, ka me ndu, se dhe me thonë që të qajo noza që e bën të modhe, unë vetëm ja ku mdruhe, ju se kini kuptu forën. Unë ja ku mdruhe për kje me menu se qajo e modhja e bën të modhe, mirë punë ja ku mdruhe për të voglë, që ato u konë puna këtë. Qajo u konë punja i shipe këtë. Ta është e kena shqipe dytën që ton Misty's throughout she could fool the competition by tricking them into thinking she could walk on water. Who's the fool now? Susja po thot është duke menduar që mundet me mashtru the competition. Competition i bjerë si konkurencë, dhe me thonë që vinë njerës dhe këshur si loj eventi për mi mashtru ata. Kënë se kjo mundet me hecë mbi uj. A din ju e dini shqipe se magjistar në disa kohë në dvjetër kanë mujt me hecë mbi ujë, mirë po, nuk e di on shfejka, nuk është mirë po, kjo po dënë mi mashtru ata. Mirë po, na kena mi bon të shka. Princess, don't make so much noise! Yes, dear. Look on their faces when they see me. Shikane qka po vendus nuj. A e po, shqipe, qka po vendus nuj. I ka thonë mësusit me vendus nuj një gjom, një kësi gjom të modhe. Për këtë vinë njerëzit për me këshur kjo hyp mbi gjom,
Edhe njerëzit thënë se kjo është gjomë transparente që nuk shihet gati. A di? Edhe për me mendua ta që kje po hecë në biton. Mirë për na ta shime që kena me bon. O, qa po shë që atje? O, men, ku shumë në këtë djoli? What? O, është për një me i gjomë? O, që shë këthej ka krytë? What should I wear to the masquerade party? Që shë këthej ka krytë, ka për shkaju në kërë? I can look good in everything. O, zëtë sa i frikshëm të koka. Teddy Bell, mos për të ngucë këtë djoli të arre, ha? Merë që t'luk pikin shti janë syn. Ku kësa i frikshën të koga. Okej, okay, na që kina me bon shqipe është? Vesh pak, vesh t'ju pysa dhe dishka shqipe. Mos për të gjuhët shumë zonë e lojës. I'm definitely the best chef in the world. Okej, okay, zbesej që është t'u të gjuhë shumë. Se mu po ma qëtë to që e kam e kësim, doko që është shumë t'u të gjuhë. Okej, okay, mirë. Mirë. Atëhere, na kina me shku e lartë. Edhe ta këshu me që mujna me bon, okej? Okay? Esej, me shpaka, onsh aja loaj aj vampiri këtu. Sa aji me kësi lakuri që arrinë, që tu onsh, pas po mujt ashme hop. Nuk të që kjo, edhe me që të burin. Oh! E, pe që e dyta, her që u frisova që tu! E dyta her që u frisova që tu, o vlo! Dhe me thonë na duhet qipe, vish pak, okej okay. Ushim, pas na mish qëtu. Edhe besi që duhet na tash me pas kujdes edhe me shkue posht të kuzhina. Ose jo të kuzhina, vish pak. Që kjo ushimi, vish pak, që u bloku mësusja aty mëre. Nosh, ma mirë që u bloku e. Mos na pengën shumë, që ku e ka vjetë këtë skeletin. Hej, skelet, që po bon? Ku e ki pjesën tjetër, ha? Trupit. Dhe me thonë, na shqipe që të ushimin besoj mësojsh për të bazen të jashtë. Se më duke që për jashtë ta kish asi peshqi që quen piranja. Kush se tin që janë piranja t'jen peshqit ma të rëzikshën bot. Sa i përket dhomve. I kanë do dhomë shumë të mëdhaj. Bashko me, kome ardhë mja u halëzu për qka po menoj. Se nuk... A për shifni? Smuj shumë ju afru se mujnë me më hongër, okej? Okay? S'muj një afru shumë se mujnë me më hongër. Kështu që apet po këthejmi na. Duhet edhe t'i shka me marë për mja thuj mësusës. Për mja thuj mësusës Gjomin. Me që... Qonq... Oh, okej. Veti qonq kja në për autobusa e përdorin këton. Për me thyr në rast emergjense. Vesh pak, mësusja u blokua bur. Vesh pak qkoj edhe ta aktivizoj apet se u bloku nuk e di pse. Që, bile për me aktivizu se thani jo ta ulon të pikrynë lojen. Fake, a dikin se mësusja u bloku. Unë e kur qënë se këm prej kje vetë po blokuat në disa roste. Qënë që unë po kom që fer me lujt, kja duke qenë qarpolim, a din jo duke u bloku. Se tani më thani që ta ulon të, që apet u bloku. O vlo, ka e të shkuani? Ka e të shkuani, no i vojnë. E të këni, no. Që apet në qatë venë o vlo. Që ta ka bo zoti që aty s'po kuptoj. Nese, okej, okay, mase që aty jo e pa dënë me shku. Unë e përshkaj për kry punën teme për jashtë atë e bazin. Dhe kje që atë dënë një të bënë. Okej okay. Qa që du që po bënë që kësënja. O, oh, muzik poska, okej okay. Që tu shqipet duhet me vendos mishin. Mirë po duhet me pos kujdes. Më afru vetëm kërë të ma qëtë. Jo, shumë ofër. Se mujnë me nga kafshu peshit. Qështu, jaqismi mishin. Ta shta vinë me hongër. Na ta shduhet me thuj gjomin. Vesh duhet me pos kujtes se për nga kse na njën. Se mdukët mujnë me nga hongër. Okej okay. E kena thuj gjomin. E kena thuj gjomin. Ta sh mujnë me ik. Qërë qëfar DJ. Yeah, let's go. Qëfar DJ atë furt. Qërë varezat këtu. Mirë, ta sh nga u kanon zoni. Kur të nanollet zonët e kje loja, dhe me thonë që mësusë janë shtu ardhë. Unë shtu shku për jo është atash. Edhe dënë mi rajt njerëzit kinë se po hecë mbi ujë. Edhe kur të shkanë për mi kalëzua ty në qyshë, edhe kine me po që komendu atash.
Hajde. All set for the competition. Oh, çau bon kështu. Oh, holy spirit, bear witness to my greatness. I'll show you all. Watch me make history. Oh shit. Ja kanë gjithë piranja, ty skeleta tu festu atje, yes! Festoni! Festoni! I përska mledha të skeletat, kinë se për këton, kur t'hyp kje për mi rajt, pa apishe se skeletat jenë matë menë që se kja, apishe që shpirejnë shuplokat, pe din që a i ka ndodhë kësaj. Qashtu rrinë gjithë më shuplokat, gjithë mund, mës t'ju shëtë mërzitët, se një onë i poshtë i shullë spjaninke për kujohën ti. Ta që kina shqiperun din e tret, që pas kanë, nuk e di që është ta këshyrmi. Miss T was ready to drop it like it's hot, looks like she's only getting dropped right now. Okej, dishka pas ka me... Quit slacking and get to dancing! Who told you to take a break? Why am I doing all the hard work, huh? Oh, I've got a special plan in store. Now, back to work. Chop chop, quit slacking. Okay, që është përshirët kë mësusja pas ka po dënë me shti mësusin me valzu, po ajë nuk po dinë. Edhe dhe me thonë qa ku ka luja ku ka përna thot find the key to open the forbidden dance book. Jane Chilson për me gjithë librin e valzimit të ndaluar. Që dhe me thonë na pos na mja gjithë një libër që e kokë janë shpi. Që dhe me thonë aj librit mësën me valzu keq. Dhe me thonë dishka pos kam i ndodhë këty ne. Që na duhet mas pojnë me gjithë Chilson. Chilson besoj duhet më konë poshtë. Qas po hyp ka njerë që tu nalë se ti vesh. Dhe ka problem me hyp. Ok. Qa është këj kubi këtë? Rubikon. Që këj po ma qenë mollën si kur Chucky. Aj Chucky aj... Aj fëmija i vogë që... Upo, ishala se këne i shurë qatë film. Se sunë mundi me flenjë pas taj. Okej, Chelsea ti kontrollojnë adhumat, vesh pak ka po shumë kjetë ashtë atash. Okej, nuk është të shku ka unën, do këtë. Opa, bashkë aty unë duhet me inë... O, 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 i, a, a, a. Duhet me inë kuzhinë mu. O, sa ka, shpejt ka dollë, o. Sa shpejt ka dollë. Okej, okej, mqile diren, mqile diren. Mirë. Oh, okej, okej, që qëllësi? Find the forbidden dance book. Gjeje librin e valzimit të ndaluar. Okej, librat e dinju shqipe librat jenë me një vend ku rrinë gjithmon librat. I kena po shpesher librat, edhe kena po që, qëtu, që librat ku janë. Që shqipe? Djemë dhe nejmë froshit, të në të zhukë tu. Qa po shkrujnë? Qa po shkrujnë qëtu, kalëca, ha? E që dispodike, kalëca ti qa po shkrujnë tu, ha? Në dhe njerë, me mësë mi bote tyrat. Me thunë për ju rej, abonin, i qitë një durët. O, se po vjen kjo. Okej, okej. Apo të gjënë që api thonë. Pa dhe tyra mos o mardhë një më shkollë, okej? Dhe tyra të shtëpis mi kry. Qështë ledzoj ka në burë? Kjo libri të fluturu. Okej, që kjo përsej mësë është? Libri i valzimit të ndaluar. Hape. If you want what's inside, prepare to pay the price. Që kjo ku ka libri që pëtë mësoj ka me kërcu keq. Okej? Tell me this. I'm something that can't be pumped, but I'm not a tire. I am a body fluid that's drunk by a vampire.
Okej, okay, duhet qipe me prejk njonën për këtyne që është e sakt. Ky po thot për ta bëj që të pytja e dinti që është. Dhe me thonë, I'm something that can be pumped, but I'm not a tire. I am a body fluid that's drunk by a vampire. Që dhe me thonë, unë jam diçka që fryna, mirë po nuk jam një gomë. Unë jam një trup fluidi që i bjen si lëngë, që pihet nga vampirat. E ka fjallën për qëtonë qipe, kjo është një gjak. Që vampirat e pinë. Ma shpejt, pyetja tjetër. Pyetja tjetër, vetë ta shoj ku është kemësuesja. Ku është kemësuesja? Okej, atje po shkon. What should I wear to the masquerade? Shumë çafos ka këtu si ritual për treçna. Pyetja tjetër është, this is something that gives light but it is not a sun ray. It is what you will blow out of the happiest day. Autor teknia? Jo. Kjo është diçka që të jep dritë. Mirë, për nuk është rrezatim nga dielli. Është diçka që ti i fryn në ditën më të lumtur. Në ditën më të lumtur e ka fjalën për qirin. Nuk është rrezatim, po i fryn ditën më të lumtur. Not too bad, kid. Yes. Here's your final riddle. Edhe një pyetje të fundit. I spy with my little eye an orange squash that's baked in a pie. Diçka që unë shpionoj me synin tem. Një squash i portokallt që skuqet në një pite. E ka fjalën për pumpkin. Well, yes. Well, you've proven yourself worthy. Aja morëm çeshipe. Librin e fletën e vallëzimit të keq. Apo dëgjani, e ku mor? E ku mor? Se çeshipe ku kam të mësuar. Çeshipe këta njerëzit kur mos i ngucin që mësojnë. Shikoni, as nuk po më shikojnë. Këta janë duke mësuar, shikoni. As nuk e ngren kokën. Këta persona duhet mi dhonë gjithë mund pensë në shkollë, okej? Okay? Qërë sa po mësajnë, qashtu me mësusin. Qashtu. Do me thonë Shqipëna tash duhet me shku lartë, edhe tash jemi e qamujna edhe të shka me gjithë, ndokët që të fletën, që e kam dorë që të letërën, duhet na mja vendosë të libri i valzimit, që kja ko me përdorë që atë liber, po mdokët që na vynë edhe të shka për me në gjithë letërën, që kjo është libri, Dance spells, dhe me thënë spellat e valzimi. Spells i bjen që shkajna dhe në ato reglat aty, dhe me thënë lidhjet. Na vim dishka për me ngjit, na i le pak besaj ngjitës. Po ke qenë ngjit si ku është, super glue, yes! Shkojnë e shqipet e libri, ma shpejt, e hopëm librin, e qesëm letrën, e morëm le pakun, e... Në gjesëm mirë për mos me po, e mbyllum librin se peshaja të gërgjulka. Edhe, ikum shqipe këtu. Okej, okay? Ikum këtu posht. Ta shikojnë ata që do ndodhë. Ta shikojmë se qapi ndodhë këj valzim. Qfar valzim ka mu konë që këj, okej? Okay? Wait, why is this so fast? Që kështë me ke valzimi? Që kështë ke valzimi? Asta të sa fort koka që kem ja podi kuj mja qi që to me mësu që shto me kësy. Okej, nga ka jeti 4 të tash. Nga le zonë, pësa shumë për të gjuhë ta? Okej, okay, një sekund. Okej, okay, pëse që tash ja, ja kena nol pak. Së pëdi. Okej, okay. E kena të 4 të në tash. Rundi i 4. Mirë. Misty thought she could scare away the competition with her new pet. The only one screaming for help is Misty herself. Susja po thot, po mendon se ka mi friksu njerëzit e tjerë në eventin e saj me kafshën e saj të re. Mirë, po ajo që ka mu friksu mas shumë të bëllat, kjo vetë ka mu friksu. Oh, Francis, this is my greatest plan ever. All I have to do is insert a picture.
picture of the competition and watch what happens. Prepare to be amazed. Any other? Oh! Era Porsche, Porsche shtu diçka të madhe. Era Porsche, Porsche diçka shtu të madhe. Po mirë bësh pe kë. S'pëdi sa melon. Okej. Okay. Çfarë do ka shit me na me bon? Është që duna të më thon çat kofshën e mësuesës, që kjo e ka, që ajo kofshë shipe është një lule apo një bim. Shqipe, a është mirë zonë e tash? A është mirë tash? Mirë është Shqipe, për kupet një pëse për më thoni, nale lëshoj, okej, okay, në regull. Dhe më thonë Shqipe që ajo lulja e keni po dhe të Super Mario, është që ajo lulla. Është një lule që hanë njerës, hanë gjithë sen, qëka të qisën. Dhe më thonë Shqipe në qëka duna me bo, dhe më thonë që ajo lulja është, dhe më thonë për kënd të bënd qatë lullin, aja qatë përsen e kafshana, për kuptani? Dhe më thonë, ta shojmë vesh pak konsh mësusi, se edhe me mësusi kina të bëjmë nga këtu diçka. Vesh ta shojmë konsh mësusi. Duna me prit, se mësusi shkën me fjet. Edhe mësusi që për e ka një kamerë në gjoks, në qaf. Ku na do që atë kamerën një amorë mësusit. Qe ku ka mësusi, shikën e shipe. Ka inë të qaj e dira që aty. Dhe me thonë që kjo është një ndër epizodave pak më qëtirë, që i kena dy persona brenda shpis, edhe pi mësus që... Opa... Apa, pa, pa, pa... Mirë... Na, që mësusi? Që mësusi, Shqipe? Duna me shu ku për shkon kjo? Oto i të une? O këtë hima që njëna se po më shë? O, ku shkaj mëre? Se mësusi Shqipe nuk të përmë lillë, po mësusi atë din që është pëtë mytke, sa interesant. Vesh për të bojnë ke, I hate kids, unë ju rej fëmin. Wow, shit! Oh! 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 Ku ma rru me këshyrë këtë gërgjullë kënë ka onsh, tu i mojtë men të mësusi. No! Tu i mojt men të mësusi se këm këshur hit, ku kësam ka tut? This is my greatest plan ever. All I have to do is insert a picture of the competition and watch what happens. Prepare to be amazed. My beauty! Sa për tutët këm pëtall. Go grab me some pictures. Okej, na shipe duna me prit. Ashtu kështu, na duna me prit. Pse? Shipe ku pesho qa skeletit të ullot ati na në karik, shikane. Shikane. O, zatë, shumë po kom qa me pos jetën e ti. Shumë po kom qa me pos jetën e ti. Që i kikun kingu tjetër. Big Boss aka Skelly Fire Flame X Not a Josh Game Boy. Okej, na shipa shtu kështu kena me prit pak. Dhe me thonë, si hiëm brenda, si nuk hiëm, duna me prit. Për shkak se mësusi silët pak në përshpia dhe shkën flen. What should I wear to the masquerade party? Okay. Of course, I can look good in everything. Dhe me thonë, shkën me fjetaj. A mirë për njerë, dhe me thonë, silët në përshpi edhe shkën flen. Të dhuma e jo që tu. Ose që tu të dhuma e televizori, dhe me thonë konsht të televizioni. Ose që tu, ose shkon të ajo dhuma tjetër që ojnë. Opa, kjo ku ka të dolë për joshta. Op. Okej, okay. Ku ta këshu i konsht mësusi. Mësus.
Unë shmëre ky, apet për këthejat brenda kja. O, zët, o, zët. Ty pju në lartë, se pi lartë mujë ma letë mi porta. Ja dhe kjetë ashtë lartë po vjenë. O, bërë, onështëm të gjukje qa po folja. Qe mësusi ku është? Edhe mësusja, dhe ma thonë të dytë jenë që atje. Qyre të dytë po hinë me një dhome, shikone. Na shqipe duna me prit mësusin, okej? Okej, besa që tash është mirë zone, okej? Për prejtë mi shqipe mësusin, këtë duna duhet me shku këtë e poshtë, okej? Të që ajo dhoma tjetër që aty. Mësuse e shalla shkon të poshtë. Hajde mësuse, qashto mirë. Tani edhe mësuse du të me shku të poshtë. A pet ka një dhomë do këtë mësuse, ha? Jo që e ku kohë. Okej, ta pres me mësusin. Kur të hinë të dhoma, që tash është të shkum me fjetë ndohet. Që, drejtë të dhoma e televizionën, që. E që aty ky flen tash. Që, bashkë aty flen. Tash na mujna me shkum ja mor aparatin. O, bor, mami është në thirë në telefon. What? Pse? Pse? Kuko bashkë në live. Duna mja qilë pa tjetër se... O, men, duhet mja qilë pa tjetër se... O, zët, pse bashkë ta është? Halo? Fal. Falni për shqipe, se më desh mja hop telefonin se zban, se për gjithë shka mënët me qenë të një gjonë urgente, onë qështu. Okej, të me thonë, na du në me shkutim susi, onë shtu fjetë kjoj farmakor, që ku është të fjetë, ja morëm i aparatin, shqipe. Me këtë aparatin, ja qesmi në foto, mësu, o, shë, ku është, okej, që ku ka, a, torë të knin, a, i sholla nuk eshe mësusin që onë të fjetë, mos! Ku po vjenë? Ku po... Oke, nash, po shkanë, oke. Jo mërë, onështu... Ku po shkash? Ku po shkanë, my voice? My voice! My voice! What should I wear to the masquerade party? Se peshem susin që on të fjetë edhe ma prish. Okej, okay, koka të këthuj apet. O, oh, pështuam, shpëtuam shqipe. Shpëtuam. Po shkën lart. Vesh kena me aqit foto. Okej, okay. Kena me që qipin foto, fotografin e saj. Qështu? Edhe kena fotografin. Tash këtë fotografin ja vendosim, ja petë mësusit ku e ka pas.
Kështu edhe i kom piktu. U shumë ke plaka me. Mëso është nona e kësoj mësusës. Më konë nona valla, ja kisha në zonë. Ja kisha lill, ja kisha dhënë hajde mera nona. Se qana ke bënë ti neve fëmive. A unë që është u bebos? Mirë, ta presë mi tash. Kjo shkon të ajtash, të mësusi edhe i thot qupi gjunit. Edhe 14 energjia i bos me. Dhe me thonë, sa i poto ma heret? 17, ha? A sa i poto, nësë më kujtuot. Ajde, ta shojmë tash. Ku ti thotë mësusit. Qu? Shkojnë për joshta. Edhe që ta shkërti ta QU! QUPI QUMIT! QU! Ta shky e vendos foton e gjyshës brenda. Ky nuk e din qka koha të që ato. Get ready to witness real magic. I present to you my magic pet. Që pe kështë ku është gjyshja. A ju thashi pe se ky nuk e ka ditë ky mësuesi se qëfar foto është. Dhe me thonë ky e ka qitë foto kinëse dhe me thonë njerës të tjerë kështë e mi friksu. Mirë po, une që ja kom shtinë foto në gjyshës aty. Ky se ka këshirë heq 16 posta posa. Okej okay. Ta është nga ka e qipe e fundit të që kjo, edhe dyta e tjetër, okej? Okay? Që kje qipe është pak ma e komplikume. Kene me po që ko me bon qëtu. është pak e komplikume që kjo, se ko është ndukët me iloqe, me magjitja, thash. Round the bubbling pot we stir, what we conjure, only I know for that's sure. That's your mighty one. You're playing with fire. I'll show you how to play with fire. Whoa! Oh. What? Whoa! Oh. Bad coach. Turn me back. The census. Wow, ai thash shkot bëj me magji, onsh duke zi ilaçe kem sucia. Onsh duke zi ilaçe. Find the majestic magic wand. Shkot gjaje po thot shkopin magjik. Shkopi magjik, onë shë kjo, jo, lopat. Oh, që ka kjo në qof? Oh, këtë shajen e dreqit. Use the key to unlock magic, wand box and grab the wand. Për dreqit qelsin, që e kom duhur për me mujt me hopat dirën për me morë shkopin magjik. Të me thonë që kjo ku ka si qels që e kom unë ndur. Edhe lopat. Jo, lopata s'na vyn. Okej, okay, s'na vyn. Që kjo qels s'na vyn për me hop që ato dirën e shkopit magjik. E shkopi magjik duna. Oh! Oh, mësusi! Ky, vampiri të i ro pianos. Oh, shikane, duhet. Oh! Ku përshkan mërë ky? Ku përshkan mërë pash zotin? Përshkan? Që ku përshkan? Që? Pa. Pasha zotin ka një të kja të ky arkivoli vet. Të i ro pianos, kingi. Oh, mama se poqohet. Poqohet. Okej. Okay. Më shpa, ka mu i mja hopa pet këti? Okej okay. Që pas kanë qof? Si një medali, medali verë. Përse që na vynë. Oh! E treta herë o vlo. E treta herë se të dyqysh shumë të frikshëm. Fantazma të në të frikshme. Dhe me thoni kena dy gjona në për momentin e kena qelsin edhe një pare, një medale edukatet ose e virdh. A ka këtu nëj sen? Oh, o që api vizlën të ju i kut? Okej, okay, ja ku marë dhomin. Dhomin e ujkut.
Okej, okay, kena 3 gjona që i për momentin. A është që të nalë kjo? Por sotën. Jo, mirë. Që shqipe ku ka shkupi magjik? E morë mi këtë senën, ja vendus mi që tu, ta është në hopët. Yes! E kena morë shkupin, find a way to reverse the magic of the wand. Gjenë diçka si me rikthy magjin. A din për shemull magjien që ti a bësh dikuj me të kthy ty qaj sen. E na, opa, ka orë nalë kjo tash. Do të me pas kujtes pak. Dhe me thonë, na për duka... Ok, ani na ku ka të shku. Na për duka shqipe mja kthy magjin. E dhe me thonë, qka kena me bon, na kena me shku për josh. Ta që ku në shqipa atia, ini toj po me ngjyra. Ngjyrë roz, kësi, vjollës, e gjelbërt edhe për të kaldë. E shpa ka mujnë atash me shku? Jo, jo, pëse që na vynë, na vynë, na vynë edhe dishka. A ju tha shqipe që kjo është epizod e maj komplikun, po kome kryu në këtë sen. Kini me po ta ullon të që shkome kryu. Vetëm pak. E shpak. Shkojna për na, oke, okay, që është kjo thik, sakit. Oke, okay, e kumë thy. Oke, okay, e ku morë të thyme. Besoj që na duhet për me thyna. Oke, okay. Besoj që na vynë edhe dishka. Për me kryue dhe me thonë magjin. Why hold the singing competition? Rikthyse. No one can sing better than I do. Na duhet me shku edhe njerë në përdhoma me kontrolu. Që ka edhe në dishka. Ok, këtu më doket spat kur gjon. Ok, e shpak, o të ardhë, o, ka i për nalkja. Ok, unë e du po të shqipe me shku pusht, ash. Mas i ke ka orë nalkë, unë e qkaj pusht. Hyp më rebudoll. Me shku në për drun. Se në për drun doket më s'ka në i gjon. Qo është kësë e mërë? O, da kuriq. Okej, okay. E kena morë, që kena u ka dosht. E kena morë shqipe dhe një kristal gjelpër. Për me mujt mja bon që të ritualin. Mja këthy magjin. E tash në du shqipe me shku edhe. Dhe shpak Elder Witch. Elder Witch është një shtrik plok. Një shtrik plok. Dhe më thonë, veshpak, duna edhe dishka duna me bon. Veshpak, që të kristallin e gjelbërt talon njërë që tu. So you wanna prank Miss T, huh? Bring me a gold coin and I'll help you out. Oke, okay, që që përna thënë shqipi kjo goblin, kjo që e përzin këto. Po thëtë në që se dënë mi bondi shkam susës, bejma po thëtë një monel dverë. Mirë po neve shqipi në vynë edhe dishka, vish pak, ta vendosi edhe këtë vomin që tu. Njën që tu, njën që tu, okej. Okay. Edhe të që kjo vorri, kjenë edhe dishka me bondi shqipi. Se magjia nuk funksionën pa morë dishka për i vorezit. Jo që kam përvoj, mirë po, aha, lopota! Lopota. A ju ku më thonë shqipe se lopota komin autosh për dishka. Lopota, po për di pra. E, ma ka morë mene se qatë lopota në kanë qitë për një arsye që aty. Edhe besej mësdu gjithashtu edhe gërshon me morë. Pse më pysni për mja prej flokt. Se magjia bond me flokt me qësisene. Shë që mos përdër një qësisene që për shifni këtu. Adi... Ju, qëkat se përshemë lojat ka njëherë bohen bazohen gjojët vërtit. Si Bloody Mary, si rituale dreqit, gjosh, e kështu me radhë. Aje tjetra, Bordi Uigja, e kështu me radhë. Ade? Kështu që me qëta gërshonët, dhe se duhet mja prej flokë shtrikës. Edhe... Shtrikës apo magjistarës? Se shtrikat që i përbëjnë shumë senë të këshia, okej. Okay. E hopëm këto. Oho, zët, a është gjallë? Jo. Ja morë mi këta dhe ja prejna flokt. Edhe ja morë mi flokt që ja preja. E ta është nga shqipe këshu me qapë nga lypë kjo goblini këtu.
Na lypi mas pari tha këtë monedhën, ja japum. Që, ta shmujna me hi brenda. Grab the... Okay, jep ja po thot këtë shtogën. Throw the eye into the cauldron. Jep ja po thot synin tash. Vesh pak, synin edhe këtë dhomen që mëra për tuket. Jep ja po thot synin tash. E syni është që kjo i gjelë për ti. Ja japum synin. Go grab a bag, but not from a vampire. Merë po thot dhomen që ja kena mor ujkut. Edhe në fund flokët të shtrigës. Që këtash është të e përpunu shipe. Edhe e ka përpunu, që? E tash në jaqoj na këtë shkopin magjik që është rikëthys i magjis. Dhe me thonë për mas. E tash në shipe që duhet na me bo është këna mja këthry këtë shkopin magjik ku e ka pos. Në vendin e vetë kje farë gërgjull. Te dhohë ma ku e ka pos vesh me pos kujtes se përna kop ma në fund kjo. Ku është, vesh të shikua është të përë se përna kop ma në fund. Për na kopë ma në fund, për na prish. Okej, okay, oh, shqy larku ka mirë. Qe shqy bekoj ko këtë vendin kje për mja vendus. Ja vendus me qëtu. Qashtu, edhe ikum tash. Ta shqym qa pëndod shqype kje me këtë magjin. Kur dënë mja bo apet mësusit ose dikuj tjetër me atë magjin. Me shkopin magjik e kur t'i këthejet. Të kjo, adi. Hej, falem dejt për qa qelsin ti, ha? Ju që më thoni në flaku. Falem dejt. Kone kuja ka vorë qilësin në qofë këti. Ke të shimi tash ku ta merë. Edhe të shimi qa pindodhë. Ajde të shimi. Ointmentës. Kësaj! E rejka, e rejka, fshinsja. What on earth are you looking at? O, kje shtriga, u ka qupi vorrit. E kene po shipe, që kje u kon pak ma e shtirë se tjerat. U kon pak ma e shtirë se tjerat, se ka po shumë me bon. Kështu që në qëse ju kështë pas në herë për me kry, i shkon mirë që to njetë mi bo që shikon bëhune. Ta shipe që kena me bo, është e kena që ton bet romance. Romanca e lakuriqave. E edhe dy nga kanë jetë fundet, që kështë shipe është e para fundet. Kështu që mos e hubri shonë me po edhe që to dyat, se pas taj do ndalët lojfi. Ju kanë thonë, është i shkurt, dhe me thonë, jo valla që New York kokë në life. What? Që New York life kokë në life. Wow! Oh, where are all those morons who keep trying to prank me? I'll turn them into my minions. Garlic, Francis, you fool! Get that thing away from me. Okay, kë mësuzi po han hudër. Ku se han mër hudrën çështë? Unë hudrën nuk e pëlqej në për gjell, ai lejmë me hongër thot hudrën. Dhe me thonë këta vampirat ku kanë shumë të ndishëm kundër hudrës. Pas ka, dhe me thonë, këtu ka mi bondi shka me hudrë kësaj. Po më thotë gjendi shka për me nga cëmu mësusën. Dhe me thonë pas me të bëndi shka me hudrë. Besej që pëse hudra gjendet në kuzhin. Shkojna në kuzhin edhe ta morë mi hudrën. Really beautiful. Ku është mëre kjo? Ku është mëre? Ok, lartë kokën duket. Ok, hudra duhet më konë në kuzhinë. Garlic seed, që? Grow garlic. O, këta kokën forat hudrës, për duka me rritë. Me mbjell, në tokë edhe me rritë. O, pikum ka po mëre. Oh shit, oh shit, oh shit. Ok, ok, ok. Qa po t'jo apo lexani, lexani, lexani. Po duka me rrit. Qysh duhet me rrit. Ta shumë qa po naje për të lartë naj gjon. Ok, mëse nga gabim, mësë duhet të kjo tjetra. Ish pak se
Ka një herë pinë ka trejtë dhuma, se po janë shtirë me gjithë ku janë e ku janë ade. Që ka që tu në ISM, me kontrolu, s'ka për gjonë. Pas këtu s'ka për gjonë. Që tu apart në gjonë, as këtu. As këtu jo. Okej, okay, qonë që gjy? Një lompë, dritë. Edhe që gjy? Një kësi, dritë tjetë, kësi. Ploqa, sialisë, që që shmi thonë? Oh. I'm definitely the best chef in the Groove world. Groove garlic. A mujnë ata shmi shku me qëtu se kjerë një me, dhe me thonë, pema për masit duhet dritë. Okej, okay, kërsiti diçka të një vorezë. Ku në shaj e vorezëa? Aha, që që atje? Vesh pak, unë e di se duhet drita tim, mirë po këta pemat që rritën tek ne, djeli jep të me thonë asi, rëza tim, që tu duhet. Vesh pak, okej. Okay. I qita, place the lamp near to fertilize, to fertile soil, vendësi dritën po thot. Okej, okay. Edhe këtë tjetërën. Oh, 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 okej. Okay. Shikane që shpërritët! Oh my god! Shikane që shpërqet hudra! Kuku, piko jam të e një herën! Afa, okej! Okay. E kena marrë hudrën! Ta shkët hudrën duhet me qushi për te arkivoli Kupsusja, a.k.a. Flame X Bad Boy Vampire. Po shkën të arkivoli aty edhe që përqot kinë se pivorët Kupsusja. E na... Kina mja vendos bashk hudrën që ke shumë e pëlqen hudrën, okej? Okay? Kina mja qit ushimin e vetë preferu ma ty të arkivoli, kur kja ku mu knosh të mor erë. Ah, era hudrë. Ja e vendosëm, edhe ikun tash, edhe pres mi kjet tash ku të merë herë aty. Ah, oh, okej. Okay. Ta shikon e shqipit tash, ku të shkon, edhe... Ku të shtrinjet aty, ku të dëna petë mu quen nga arkivoli. Bam! Êshtë ku ta një njërën aty. Aj edhe unë e së në duraj i që jërën. Para me në mami ka herë ku pregadit dishka me hudë, i thamë, mësë mi qitë temës hudër. I should get my beauty sleep. Don't want to ruin that vampire glow. Huh? Oh! Get it away! Oh, hello! Oh, mas tani ne mësëm se zëvonim të pasha zoten. Oh, kuku! Para me në shqipe me hongër hudër, me hongër qip, me hongër majonez, edhe me të full t'i ku shpjofër. Kuku! Që ato mësusja, po thëtë su në dërëjune. A mon, mësusi hajke o borë, me grushta. Na ka jetë qipe misioni funit. Shqipe mës dilni pi lajfit, se është e fundit. Nese, ju mundi me këshyra pet video, së ne postaj tash. Që kjo Shqipe është fundi i skeri t'i qirit, okej? Okay? Dhe me thonë, që kjo është epizodi fundit që ta ullon t'ja ka bon për qëtë sezon. Nuk e di qëfare qaptire kanë me orë të rigo se kur kanë me orë, dhe kanë me orë në 2023, në 2024, unë se di. E din firma e vetë. Mirë po që keshi po konë skejt të qeri funde. Tash është epizode ku neve nga përfundon gjitha, okej? Okay? Let's make sure this prank literally sucks the life out of Ghosty. Okej. Okay. Tash shumë e qonë shkjo. Such power. Ja kjo është shqipe mësusja që e kom qitë në foto në YouTube. Që kjo është me që ta synë të bardh. O është fantazm. Ghost. Go! Që shme edhe atë jump scare apo të bojnë ka dhe kjo a? Kuku, që që shqipë që s'pëna bënë edhe në luj jump scare-a. Jump scare-a t'jën seni ma i shtirë në për luja horror.
jump scare kur të dalin fytyrë quhen çato. What should I wear to the masquerade? Me gjithë diçka për me nxon fantozm. I can look good in everything. Me gjithë diçka për me nxon fantozmën. Me nxon. Me nxon fantozmën. Çfarë bën djon? Okej, kjo është fshin sa rrymës. Most, no! Am ka thith mrena. O, qaponi, o, nik, ka thith mrena. No, no! Oh, man. Ooh, such power! Okay. Okej, duhet qipe me gjithë diqka. Dhe me thonë që ajo makina apo fshin sa rrimës, për duka me pas kujdes se për të thithë kamrena. Qysh duhet me nëzonë është, mas poj përshkojnë e nartë me kontrolu. Qa për na jep luja, okej? Vesh pak, se unë mdukët muj, muj me hik pi rrimës. Okej, muj na me hik pi rrimës. Amo, vetëm pak, na duhet me shku mas poj lartë. Edhe mas pari me shfaq këtë fantazmën. Oh, me! Au, bre, qa bëm friksa njësa shumë. Qy këti kingit, aja një këti për shtetë o vlo, qërë. Kësë dina o bo dita o bo nota. Okej, duna me kontrolu. Ako këtu na i gjon. Okej, qon kësën? Gjivëll. Po duka mja hek me dishka. Po duka mja hek me dishka këtë kristallin. Vesh pak, e dishi pëse në duket ka te aje pusht kurin paisjet. Në duket që ka kësi dona. Amo ju dona e kësi po tone që i hekish senet e furta. Vesh pak, a ka qëto? A janë qëto apo? Që? Me që si buj mja hek që ato? Se me gërshon s'muj, me dorë s'po bënd, tash me di shka po. Ah, okej. Okej. Tash në shkojna që aty edhe ja hekum. Edhe morëm qëtë kristallin. Qaj kristalli kuka, që pjaqit ka. Okej. Tash me këtë kristallin, na duna, nuk e di qka me, për mës duhet me vendos të libri i ritualeve. Libri i ritualeve. Në kushin në s'kona i gjon. Jo, qkojna shqipe të dhuma e ritualeve. Qkojna të dhuma ritualeve. Qe? Edhe që tu duhet me vendos këto, o s'po bën. Aha, mos duhet libri njerë me vendos. Duhet me vendos librin mas pari. Apo? Duhet librin me vendos njerë. O, që kjo... O, që kjo ka libri? O, që kjo ka libri? O, po që kjo gërgjull ka ku është këtu? Ah, hello, hello! Po që aje bloku aty? Që aje bloku aty? Që aje bloku? Që aje bloku aty? Kusht ka bloku, ha? O, vla, s'nalët kja, vla, nuk nalët kja. Këton duhet me nalë vesh nëryshe. Hajde, hajde, që ku jam? Hajde, hajde, nalë, hajde. Hajde, hajde. Hajde. E ta shqipe duhet me shkuet e libri edhe me vendos qështu, edhe ta këshirë me qa pëndohet tash. Për tërë me morë kristallin, fatazme, a morë i kristallin, u po një loqë, një potion. Edhe fantozmi ka shku të kje dhoma e eksorcizmit. Edhe ka kop kjo. A jo, po më kalëzën qa me bo. Jo më rrët po më... Aha, find the potion to trap ghosty. Merë i loqin. Po është mërë kjo? Po është mërë kjo? Merë i loqin. Aaaa!
Oh, çe ilaçi, amosa çikë ilaçi. Ghost trap. Pour the potion in the exorcism room. Okay. Gjoja këtë ilaçi po thot në dhomën e eksorcizmit. Dhoma e eksorcizmit që po është. Dhoma e eksorcizmit që po është dhoma që ti ku po bën ritualet e dreqit. O është kajuna tjetër atje. Vesh një tik kjo. Vesh një tik kjo gurgjul. Që bashkë është të shku që atje ndoke. Oke, që ku është dhoma? A, dhe kjo në torë që të mdoke. A, që ku është? Që ku është? Oke, e gjujna shqipe këto më qëtu? Ta shtu derdhe ma shpejt se që ku është të pëtoll. E këmë qiti loqin. Ta shkëm thot venduse këtë kristalin. Edhe gjenje po thot dishka për me kop fantazmen. E që kjo për me kop fantazmen është duhet me shko me mërë fshisën e rrymës. Taj Chucky, taj Pinocchio i vogël, Chucky. Mi po duhet me pos kujtes mës të nathli thapet mrena. E nalmi njerë. Qashtu edhe e kop mi këto në atasht. A he vesha. Yes! E vëshit ta ulonti. Yes! Forza! Forza! Yes! U po Super Saiyan 2. Yes! Okay. Wait for Ghost to spring the trap. What's that? Kjo është fantazma. Ka jetë aty brenda, që e kum qiti loqin. E ngreva! E ngreva, fantazma, spelo! Që kjo? E ngreva, s'komo mësuse, nuk komo mësuse, shqipe. Vdekin mësusja. Pisodet mësusja ka vdek, shqipe. Pisodet, shqipe, mësusja është në qonton ti me mrapa. S'komo, shqipe. Pisodet e kena mbyt. Okej? Okay? Pisodet mo e ka pas mësusja. I kena kry shqipe këtë qapterat, okej? Okay? Që kjo ka qenë fundi. Të pare në kena kry, dytën e kena kry, tretën e kena kry, katëtën, pëmstën, gjashtën, edhe këto e kena kry. E kena kry, edhe këto të fundet e kena kry. Kje nuk është që kanë mërë të rejë. Mirë po shqipe që kjo është fundi i Scary Teacherit. U kry shqipe mësusja. Shumica keni po shef me po fundin. Fundi u kryshipe. Që kjo është fundi, atë kom po shef live me hi për ati. Me po dhe ju ka pak live. Ky live shipe do ruhet në video. Mundi me po në e kush që se ka po. Shu që shipe që kjo kon fundi i loja Scary Teacher. Që se ju ka përqy kjo loj, bëne like, komentëni. Edhe më sarrini që është më modhe me mbo subscribe. Unë e pendoli live-in. Faleminderit për krahje në për komente. Faleminderit për fjalët e mira. Faleminderit për gjithë shka që ma keni dhonë. Ju dua shumë, ju rujt zoti, juve dhe familjen e ju. Ju dhash pasori i fatë lumëtërishën dhe gjithmonë e të nevi. Mirë pofshim edhe do shihemi shumë shpejt me video të reja, me lojrat e reja edhe me lojrat e reja që do vinë. Unë ju përshëndes edhe kalofshi ditë.